Të nderuar teleshikues, përshëndetje, juftoj të ndiqni edicionin informativ në Radio Televizionin Adrianet. I menjëhershëm ka qenë reagimi i demokratëve në Këshillin Bashkiak të Durrësit, duke bojkotuar votimin për shpërndarjen e banesave sociale. Majoranca ka votuar duke miratuar listën e përfituesve të banesave sociale, por opozita ka akuzuar se ndarja është bërë abuzive dhe me qëllime elektorale. Teksa këshilltarët e majt votuan me shumicë votash ndarjen e 181 apartamenteve, mungesa një relacioni të detajuar mbi procesin e përzgjedhjes së përfituesve, relacion ky i kërkuar nga këshilltarët demokrat, bëri që këta të fundit ta cilësonin këtë akt si abuziv, duke sjellë dhe largimin e tyre nga mbledhja. Këshilli Bashkiak i Durrësit ka miratuar në mbledhjen e një dite më parë me shumicë votash listën për ndarjen e 181 apartamenteve për kategorinë të pastreve. Bëhet fjalë për ndarjen e banesave sociale me qera mujore, qera kjo e cila është shumë herë më e arsyeshme se sa qeraja në bursën e sotme të tregut të apartamenteve në Durrës. Këshilltarët demokratë në ato që quhet ndryshe si Parlamenti i Durrësit nuk kanë nguruar ta cilësojnë këtë vendim të Këshillit Bashkiak si krejtësisht elektoral. Kjo për faktin se përfaqësuesit e Partisë Demokratike në këtë këshill kanë kërkuar më parë një relacion të hollësishëm në të cilin të shpjegojë qartë kriteri i përfituesve, por edhe i atyre të klasifikuar si jo përfitues të këtyre banesave. Ky relacion, i cili sipas demokratëve do të ishte një transparencë plot mbi procesin, nuk është mundësuar nga përfaqësuesit e majt, të cilët e hodhen atë në votim. Kjo ka bërë që në momentin e votimit asnjë këshilltar demokrat të mos ishte i pranishëm, ndërkohë që nuk munguan as akuzat politike, duke cilësuar këtë shpërndarje apartamentesh si një ndarje elektorale në prag të fushatës së 21 qershorit. Gjithsesi, ndarja e këtyre apartamenteve nuk e zgjidh çështjen e mbretës trejimit në Durrës, pasi numri i aplikuesve është disa herë më i lartë krahasuar me mundësitë e pajisjes së tyre me një banesë sociale. Kandidatura opozitës për zgjedhjet vendore në bashkinë e Durrësit duhet të vi pikërisht nga qytetaria dursake. Ky është mendimi thuajse unanim i njerëzve, të cilët u intervistuan sot nga trupa jone xhirimit në zona të ndryshme të qytetit. Njëkohësisht, intervistuarit insistojnë se kandidati opozitës duhet të burojë nga Partia Demokratike, duke dhënë edhe mendimin e tyre për figurat e përfshira në garë. Kryebashkiaku i ri duhet të jetë një djalë Durrësi, i cili duhet ta dojë qytetin me mish dhe me shpirt. Në thelb, ky është opinioni dërmues i qytetarëve dursak, një kampion rastësor i të cilëve u bë pjesë e sondazhit më të fundit në radiotelevizionin Adrianet, lidhur me emrat për kandidatin e opozitës në zgjedhjet vendore për bashkinë e Durrësit. Qytetarët nënvizuan masivisht edhe një tjetër fakt, atë që kandidati i opozitës për kreun e bashkisë e Durrësit duhet të buroj nga Partia Demokratike. Ndërkohë, sa i përket emrave të mundshëm nga opozita, qytetarët ndajnë mendime të ndryshme. Donë se ka ardhur koha që Durrësin ta qeverisë një dursak? Duhet ishte bë kom përpara. Domethënë Partia Demokratike ka dhënë tre alternativa, Arçile Goren, Ardian Mukun dhe Oert Bylukbashin. Ju personalisht, kë mbështesni? Unë nuk jam asë një, po ta fitoj më i mire. A mendoni që ka ardhur koha që bashkinë e qytetit të Durrësit ta drejtoj një qytetar dursak? A e ka qenë me kom, po që të themi në deshi? A dhe vendosë tjetër kush nuk e vendosin do të ne. Po dëshirë është e jona. Cili mendoni që është kandidati më i përshtatshëm për drejtuar bashkinë e qytetit të Durrësit nga emrat që janë përmendur në Partinë Demokratike? Arçile Goreja, Ardian Muka apo Ert Blykbashi? Ato duhet përballë një herë me njëri tjetrin, të përballë një herë me njëri tjetrin. Ça projekte ka njëri, ça projekte ka tjetri që edhe personi të caktoj mirë dhe të jetë i bindur për votën që ka. A mendoni që ka ardhur koha që bashkinë e qytetit të Durrësit ta drejtojë një qytetar dursak? Patjetër, është një çështje më e madhe për qytetin e Durrësit. Patjetër. Cili mendoni që është kandidati më i përshtatshëm nga emrat që janë përmendur në Partinë Demokratike për të drejtuar bashkinë e qytetit? Arçile Goreja, Ardian Muka apo Ert Bylukbashi? O Ert Bylukbashi. Duhet i ri. Plotësisht dakord me të. Dhe Vangjushi ka punu, por nuk ka punu si duhet. Cili mendoni që është kandidati më i përshtatshëm për drejtuar bashkinë e qytetit të Durrësit nga emrat që janë përmendur në Partinë Demokratike? Arçile Goreja, Oert Bylukbashi apo Ardian Muka?
Ardian Muka më tepër. Po e kemi për dursak autokton, unë aq sa njoh, ka njerëz shumë të mirë, po ka edhe si që jam unë, tjere. A mendoni që ka ardhur koha që qytetin e Durrësit ta drejtojë një qytetar dursak? Gjithmonë unë ashtu kam qenë, edhe jam. A kupton? Sepse i Zoti shtëpisë ja di më mirë çështën e shtëpisë. Edhe ku pikon shtëpia, më mirë se e dini Zoti shtëpisë, nuk e dini jashtëmi. A kupton? Prandaj duhet me çdo kusht i qet dursak. A mendoni që ka ardhur koha që qytetin e Durrësit ta drejtojë një qytetar dursak? Po, të gjithë kandidatët që po dëgjojmë dursak janë. Dursak duhet jetë. Për mua. Dursak janë dhe dursak duhet jetë. Cili mendoni që është kandidati më i përshtatshëm për drejtuar bashkinë e qytetit nga emrat që janë përmendur në Partinë Demokratike? Argjile Goreja. Ai punon. Vëngjushi e shkatroi. Dhe ndërtime, dhe me shit beton. Që bashkinë e Durrësit ta qeverisë një birë e Durrësit? Është shumë normale. Është shumë normale që bashkinë ta qeverisë një qytetar dursak. Edhe do të kisha dëshirë të afiton dhe këtë aturën Arqile Gorreja. Për të vetë me në arsye, jo që është dursak. Po dha dhe prova se si qeverisët bashkia e Durrësit një kotë, një etatë saktuar. Pra, ne thjesë qytetarë bëm prova me jetën tonë. E, iku Kilja, erë në tjerë pasus, të gjithë kam punuar për qytetin, nuk du të themi këte. Por ama Kilja erdi me projekte, dhe ne gabuam, mendoj unë, këtiti vjen me projekte, të urdo, kam këtë projekt për këte, dhe nuk e bem, fitë gjë, rotacioni gjithmonë duhet, mendoj se Kilja është për atë punë. A mendoni që ka ardhur koha që qytetin e Durrësit ta drejtoj një qytetar dursak? Ka ardhur koha, shumë ka ardhur koha. Cili mendoni që është kandidati më i përshtatshëm për drejtuar bashkinë e qytetit të Durrësit, Arqile Goreja, Ardian Muka apo Erd Blykbashi? Arqile Goreja është më i përshtatshëm për Durrësin, është qytetar Durrësi. E mia ashtu është ti që i dorësak, po pa e bune punën, edhe i huj, aq më mija që është ti. E marrë vesha, si ai i Venediu, se i që ka ardhë, ai që ka ardhë, ai ka 70 vjetë, ai është banori saj lajë, saj të qytetit, shë që mirë është të. Mendoni se ka ardhur koha që Durrësin ta qeverisë që ndursak? Po, pa tjetër. Partia Demokratike ka dhënë tre alternativa, Zotin Arqile Goreja, Zotin Ardian Muka dhe Zotin Oerd Blykbashi. Ju këmë bështesi personalisë? E kjoj Arqile Goreja, kjoj mund të drejtaj. Të mendim japëm. A mendoni se ka ardhur koha që Durrësin të qeverisë që ndursak? Pa tjetër. Partia Demokratike ka hedhur tre alternativa, Zotin Arqile Goreja, Zotin Ardian Muka dhe Zotin Oerd Blykbashi. Ju personalisht këmë bështesni? Ta shë, këtë triun, Blykbashi, si do që tjetë, në njerin për këtyre do e mështesim, po? A mendoni se ka ardhur koha që Durrësin të qeverisë që ndursak? Pa tjetër. Arqile Goreja, Ardian Muka apo Erd Blykbashi? Për kryetar bashkije? Ardian Muka. Në qytetin e Durrësit është zhvilluar Olimpiada e Matematikës mes nxënësve të shkollave 9-vjeçare. 280 nxënës të gjitha shkollave publike dhe jo publike morën pjesë në këtë konkurs të matis së dijeve, ndërkohë që fituesi do të përfaqësojnë Durrësin në Olimpiadën Kombëtare të Matematikës. Qendra Kulturore e Fëmijëve dhe Drejtoria Arsimore Rajonale, dy organizatorët e këtij takimi, synojnë edhe nxitjen e dashurisë së fëmijëve për lëndën e vështirë por edhe të bukur të matematikës. 280 nxënës nga klasa e 4 në të 8 të shkollave publike dhe jo publike të rrethit të Durrësit kanë marrë pjesë ditën e sotme në Olimpiadën e Matematikës, e zhvilluar në ambientet e shkollës së mesme Gjergj Kastrioti. Drejtori i Qendrës Kulturore të Fëmijëve Avnit Çuni shpreh se matematika si një lëndë mësimore e rëndësishme gjithnjë më tepër po lihet pasdore nga fëmijët. Dhe si pasoj, organizimi olimpiadave të tilla shërben për spikatin e talenteve të reja në matematikë. Për çfarë shërben kjo olimpiadë tek ta fëmijë? Atëherë unë do të thosha që nxënësit që dinë mirë matematikën, dinë mirë të gjitha lëndët e tjera, e para. E dyta, në matematikë janë nxënësit më të rallë që e dëshirojnë,
Qëllimi është jo vetëm të zbulojmë këto talente, por edhe të rrisim dëshirën e fëmijëve për lëndën e matematikës. Tezat e plotësuara nga këta fëmijë do të korrigjohen nga stafi mësuesve të përcaktuar nga drejtoria arsimore dhe rezultati do të dalë javën që vjen. Besimtarët e krishterë ortodoks janë duke ju afruar gjithnjë më tepër ditës së madhe të Pashkëve. Ata janë bërë pjesë e ritualit të përvitshëm të parakalimit të epitafit të Krishtit. Ditën e premte, ata kanë përkujtuar vuajtjet dhe kryqëzimin e Krishtit, duke shoqëruar këtë rit me lutje dhe falënderime për Zotin, i cili shkoi në kryq dhe vdiq për të shpëtuar gjithë njerëzimin. Besimtarët e krishterë ortodoks janë lutur në të premten e zezë për më shumë paqe dhe dashuri mes njerëzve, më shumë besim tek Zoti e përkthim në rrugën e drejtë. E premtja e zezë shënon ditën e kryqëzimit të Jezu Krishtit dhe vuajtjen e tij me kryqin mbi shpinë gjatë kalvarit për në vendin e kryqëzimit për të ringjallur më pas ditën e Pashkëve. E gjithë kjo javë, e quajtur ndryshe edhe java e madhe e Pashkëve, karakterizohet nga shërbesat e shumta që kryhen në një atmosferë të veçantë shpirtërore. Ajo vjen me një periudhë të gjatë kreshmimi dhe lutje. Edhe në Durrës, besimtarët ortodoks u mblodhën në kishën e apostull Pavlit dhe Shenastit për të dëgjuar shërbesën e shenjtë, por edhe për të kryer ritin e parakalimit me epitafin e Krishtit. Kjo është e premtja e zezë, por njëkohësisht edhe e premtja e madhe. E zezë, sepse në këtë ditë kujtohen pësimet e Jezu Krishtit, kamzhikët, fyerjet, shuplakat, kallamin me sfungjerin me ufull, goditjen me shtizë, kryqëzimin, vdekjen dhe vendosjen e Krishtit në varr. Pra shpesh na tregon ekstremin se ku mund të arrijë keqja, të cilën e vuajti personalisht Jezu Krishti. Gjithashtu kjo e premte quhet edhe e madhe, sepse këtë ngjarje shënon dashurinë e Perëndisë për qenien njerëzore. Është dashuri të cilën qenia njerëzore ka të vështirë ta kuptojë më tepër ta përjetojë, por jo të pamundur. Vendosja e Krishtit në varr, prej Nikodemit dhe Josifit nga Arimithea, është një ngjarje që nga besimtarët ortodoks shoqërohet me lutje dhe himne. Besimtarët shprehin falënderimin dhe lavdërimin ndaj Zotit Jezu Krisht, i cili shkoi në kryq dhe vdiq për të shpëtuar qenien njerëzore. Vendosja në varr e Jezu Krishtit është shtytje për besimtarët, pasi dashuria lidhet ngushtë me sakrificën dhe të dyja e çojnë njeriu drejt shpëtimit. Për besimtarët e krishterë ortodoks, kryqi dhe varri nuk janë dy simbole dhe vende, të cilat lidhen me ngjalljen e Krishtit. Por këto dy simbole, humbje dhe largimi me dhimbje nga bota, kthehen në simbole fitore dhe largimi triumfal e gëzimit në mbretërinë e Perëndisë. Këtë përjetojnë besimtarët këtë të premte e prandaj me gëzim, himne dhe shpresë lavdërojnë Perëndin, nderojnë kryqin dhe epitafin e Krishtit, duke kryer homazhe dhe nderime në kishat dhe rrugët e qytetit. Unaza e poshtme e Burrerit është ndërruar sot në një rrugë thuajse të papërdorshme, duke sjellë probleme të shumta për qytetin. Automjetet e rënda tani kalojnë mes për mes Burrelit, duke shkaktuar si dëmtimin atyre rrugëve, ashtu edhe ndotje të mjedisit. Pavarësisht se shpesh është folur për domosdoshmërinë e rikonstruksionit të unazës e poshtme, një premtim i tillë nuk është konkretizuar asnjëherë. Banorët, të cilët janë ankuar shpesh, presojnë se afrimi i fushatës elektorale mund të sjellë ndonjë ndryshim. Unaza e poshtme e qytetit të Burrelit është ndoshta një nevojë emergjente për t'u rivënë në funksion dhe për t'i dhënë asaj rëndësinë e duhur. Dikur kjo unazë përdorej për kalimin e mjeteve të tonazhit të lartë drejt Tiranës apo Anasjelltas. Megjithatë, prej vitesh ajo jo vetëm që nuk kryen një funksion të tillë, por pothuajse është e pamundur të përdoret edhe nga banorët që jetojnë përgjatë saj. Në të gjithë gjatësinë e këtij segmenti rrugor që nis nga kthesa e Sanës e deri tek isha Agjencia, infrastruktura rrugore ka probleme të shumta, të cilat nisin që nga prania e gropave të mëdha, rreshtitjet e të tjerë. Për banorët që jetojnë në këtë pjesë të qytetit të Burrelit, kjo unazë qytetase ka nevojë për një ndërhyrje urgjente në mënyrë që ajo të shërbejë edhe për ta, por edhe për mjetet e tonazhit të lartë që aktualisht kalojnë përmes qytetit të Burrelit. Ramazan Hajdini, banues në afërsi të unazës, thotë se në një gjendje të tillë e kanë kthyer ujrat që vërshojnë nga qyteti. Disa herë ne kanë premtu për të rregullu, e kanë ardhë e kanë po, disa herë e kanë po, mirë pas një s'ka punë dyrëm të. Në firmet kanë ardhë e kanë
ka një hen në dy vjetë vinë në hapën një kanal, në kemi problem me ujtë e tonë ujtë e qytetit, më lidhët e bje këtu. Në një ujtë ka shem 4 familje këtu që sot janë shpërkull për këtu, për ujtit. Dhe pra një shimë ra, të në tonë ujtë e qytetit, sukur me e futë mërset, vje, e futë në këtë gjatë, në këtë gjatë dhe me e kanë shkatru komplet. Në të tani kanë dhamë përëntime, që dhe të argullë, thamë që dhe në shpresa, që dhe në është dhe të vinë të ndreshin, thamë me me. Ato të da odit të arbejnë për para, a dhe gjelet fare kje. Nuk do presin për përëntime se dhe në arbejnë ma zjedit, dhe të arbejnë para, që dhe të arbejnë dhe për para. Unaza e poshtë me qytetit të Burrelit nëse do të rivinje në funksion, jo vetëm që do të shërben të banorëve që jetojnë përgjatë saj, por do të eliminonte edhe ndotjen akustike që shkaktohet nga lëvizja e mjeteve të tonazhit të lartë gjatë qarkullimit të tyre përmes qytetit. Memoriali i Skënderbeut në Lezhë është ndër objektet muzeale më të vizitueshme nga turistët, por nuk janë vetëm të huaj që i drejtohen Lezhës për të mësuar një nga episodet më të rëndësishme të historisë së kombit ton. Në mënyrë të organizuar, her pas here memorialit i drejtohen edhe nxënësit e shkollave, të cilët kanë mundësi që të shohin edhe me sytë e tyre atë që mësojnë në klasë. Vendvarrimi i Skënderbeut në çdo sezon numëron vizitorë të shumtë. Krahas grupeve të ekspeditave, shqiptare apo të huaja, një numër të konsiderueshëm e bëjnë edhe fëmijët, të cilët preferojnë ta njohin më tepër historinë e Skënderbeut, luftën apo betejat e tij, jetën kur ishte gjallë dhe mjetet e tij luftarake. Të radhës ishin nxënësit e shkollës nënvjeçare Beslidhja, të cilët pasi dëgjuan me kureshtje prezantimin nga përgjegjësia e muzeut Mario Lajoni, ata nisën me pyetjet për të shuar kureshtjen e tyre. Madje në intervistat për Radio Televizionin Lezhë, ata treguan se me këtë vizitë kanë mësuar shumë gjëra që nuk i kishin ditur më parë. Unë di krenari që kam ardhur këtu, kam mundur të shpreh edhe kuriozitetin tim për të ditur edhe më shumë nga ato që di. Më pëlqen. Për sot kam ardhur që të di më shumë për Skënderbeun, për heroin ton kombëtar. E shmajtë kureshtjen. Po, shumë. Përsipjet tona janë se ne duam të dimë se ku ka jetuar Skënderbeu, heroin kombëtar, edhe se si ka luftuar ai. Unë erdha këtu për të shuar kuriozitetin, sepse kisha shumë kureshtje për heroin ton kombëtar. Gjithashtu mësova shumë. Unë kam lexuar shumë nëpër libra, por prapë kisha shumë kureshtje. Ke qenë ndonjëherë tjetër apo vetëm? Po, kam qenë, kena qenë dhe klasat e tjera, kur kemi qenë më të vegjel. Erdha sot që dy pak më shumë për Skënderbeun. Ky është një vend turistik dhe na bën të ndihemi krenar për çdo, mua pëlqeu shumë. Më duk shumë bukur shoh edhe kurishtin më shumë për Skënderbeun. Jam shumë krenar që kemi një hero kombëtar si Skënderbeu. Më kshuava kurishtin kur erdha. Shumë u kënaqa shumë që erdha këtu për herë të dy. Të shuaja kurishtin time ndaj vendit tonë. Memoriali i Skënderbeut është një ndër vendet me histori të lashtë që vizitohet më së shumti në Lezhë. Krahas kësaj, Lezhë ka edhe të tjera pasuri, të cilat ia vlen që të vizitohen. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Kriza ekonomike që ka përfshirë Italinë dhe veçanërisht rajonet jugore të saj, ka sjellë në Universitetin e Barit organizimin e një takimi mes përfaqësuesve të botës akademike dhe asaj politike. Dalje nga kriza duhet të vi përmes ideve novatore, ide këto që duhet të përthithen edhe nga studimet e ndryshme që kërkuesit shkencor kryejnë. Në këtë mënyrë, takimi shërbeu si një këmban zimi, që politika të marrë mbi vete përgjegjësi që i takojnë dhe të tregohet më e hapur nda ideve që vinë nga fushat e tjera të jetës së vendit. Universiteti i Barit u kthye të paktën për një ditë në forumin e shkëmbimit të ideve për nxjerrjen e vendit nga kriza ekonomike. E teksa debatohej për këtë qëllim madhor, në tavolinë u hodhën mjaft të dhëna që kanë rezultuar nga studimet e ndërmarra kohët e fundit, të dhëna ato që për shumë nga pjesëmarrësit ishin sa të panjohura, aq edhe rrënqethëse. Kriza ekonomike ka sjell rënjen e konsumit në të gjithë Italinë, por ajo që u publikua për herë të parë në Bari në takimin mes përfaqësuesve të botës akademike kërkimore shkencore dhe aktorëve politik, ishte se niveli i rënjes së konsumit në rajonet jugore të vendit ishte dy herë më i lartë se sa rënja në veriun e Italisë. Kriza kishte sjell edhe një tjetër fenomen shumë të dhimbshëm, e me ndikim për të ardhmen e kësaj pjese të Italisë, që ishte largimi i trurit. Afro 38% e personelit akademik
dhe e personave të specializuar në fushat të ndryshme të shkencave inxhinierike ishin larguar drejt qyteteve në veri të vendit apo edhe jashtë Italisë. Për Massimo D'Alemën, një nga politikanët më të vjetër italian tashmë, realiteti I krijuar është drejt përse drejti pasojë kursit të ndjekur nga gjithë politika italiane. Sipas tij, duhet rritur bashkëpunimi pikërisht me njerëzit më të ditur të vendit, me universitetet dhe kërkuesit shkencor, me qëllim që të identifikohen rrugët më të mira për nxjerrjen e vendit nga kriza. Ky forum I parë, I organizuar nga Universiteti I Barit, pritet të jetë shkëndija e cila do të ndezë edhe debate të tjera shumë të vlefshme për përthithjen e ideve të nevojshme inovatore për tejkalimin e gjendjes së pasigurisë ekonomike për të ardhmen. Shtetet e Bashkuara dhe Kuba janë gati të nisin një kapitull të ri në marrëdhëniet mes tyre, duke I dhënë fund luftës së ftohtë që zgjaste prej disa dekadash tashmë. Teksa ishin në Panama për të marrë pjesë në një takim rajonal, presidenti amerikan Barack Obama dhe ai kubanez Raul Castro kanë shtrënguar duar duke sinjalizuar dhe fundin e një epoke armiqësie. Një shtrëngim duarsh duket se ka shënuar edhe fundin e një epoke në marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara dhe Kubës. Presidenti amerikan Barack Obama dhe ai kubanez Raul Castro kanë shtrënguar duart, duke shkëmbyer edhe disa fjalë, ndonse takimi ishte jo formal. Të dy liderët gjenden në Panama për një takim të krerëve të shteteve të të dy kontinenteve amerikane. Në këtë mënyrë është mbyllur edhe një tjetër kapitull I pasojave të luftës së ftohtë. Kuba, një shtet I shullor, farepranë Shteteve të Bashkuara, në kulmin e luftës së ftohtë u përfshi nga një lëvizje revolucionare në ndritimin e Fidel Castros, e nga një vend mik I Washingtonit u shndërrua në një rrezik eminent. Forcimi I marrëdhënieve mes Kubës dhe Ish-Bashkimit Sovjetik acaroi edhe më tej marrëdhëniet, duke sjell edhe tentativa të pasuksesshme për grushtetin në Havana. Madje në vitet 60, për shkak të vendimit të Ish-Bashkimit Sovjetik për të instaluar raketa bërthamore në Kubë, bota u gjend farepranë shpërthimit të luftës së tretë botërore. Që nga ajo kohë, Kuba u vendos në një embargo të rrept nga Shtetet e Bashkuara, embargo që ndikoi në ekonominë e vendit komunist. Për më tepër, pas viteve 90, me rënien e regjimeve komuniste në Evropë, Kuba mbeti thuajse e vetme, duke sjell edhe rënimin ekonomik të saj. Për arsye shëndetësore, Fidel Castro u largua nga drejtimi I vendit, duke e lënë përgjësinë vëllait të tij, Raul Castros. E ndonë se shumë nga dalë, nisi një loj afrimi dhe përmisimi marrëdhënjesh me Washingtonin. Pak muaj më parë, Shtetet e Bashkuara lehtësuan disa nga kufizimet mbi marrëdhëniet me Kubën, duke bërë të mundur tani edhe takimin mes dy liderëve. Në fjalën e tij në summit, presidenti amerikan nuk foli drejt përse drejti mbi të ardhmen e marrëdhënieve me Kubën, por tha se ishte koha për hapjen e një kapitulli të ri. Jemeni vijon të mosgjeqësi teksa konflikti nuk ka të ndalur. Përkundrazi, gjatë 24 orëve të fundit numri I viktimave është shtuar, siç është shtuar edhe numri I civilëve që në mënyrë masive largohen nga qendrat e banuara. Në vend ka filluar të krijohen edhe kampet e të shpërngulurve, duke e bërë emergjente dhe nevojën për ndihmë humanitare në ushqime dhe medikamente. Situata në Jemeni ka të kaluar kufitin e një konflikti të armatosur, duke u shndërruar edhe një katastrofë humanitare. Dhjetra mijëra njerëz janë larguar nga shtëpitë e tyre nga frika e luftimeve, duke bërë që ata të përqendrohen në kampe të përkohshme, të cilat kanë sjellë edhe nevojën për dërgimin e ndihmave humanitare. Kombet e Bashkuara kanë dhënë alarmin për banorët të qyteteve që mund të shndërrohen në refugjat, të cilët kanë nevojë për ushqime dhe medikamente. Dërgesat e para të ndihmave kanë filluar të mbërrinë në Jemen, por ende jo në mënyrë të organizuar. Sipas të gjitha gjasave, konflikti që ka përfshirë vendin nuk do të ndalojë shpejt, pavarësisht thirrjeve të komunitetit ndërkombëtar. Vendet arabe të gjirit persik janë përfshirë në luftime, duke formuar një koalicion të sankcionuar edhe nga Lidhja Arabe për të mbështetur qeverinë e presidentit Abdurrabu Mansur Hadi. Presidenti Mansur Hadi u detyrua të largohej nga vendi në drejtim të Arabisë Saudite pas shpërthimit të një kryengritje të vërtetë armatosur nga komuniteti shiit Huthi. Këta të fundit kërkonin të kishin një ndikim edhe më të madh në vendimarrjen politike të vendit, duke sjell kështu haptazi përplasjen me komunitetin arab suni, të cilët janë në majorancë. Nga ana tjetër, konflikti vetëm sa pritet të bëhet edhe më I egër, për shkak të mbështetjes që vendet arabe janë duke I dhënë komunitetit suni dhe Irani atij shit. Numri I viktimave nga luftimet e zhvilluara, veçanërisht në kryeqytetin Sana dhe qytetin Port Adenit, kanë mbërritur në disa qindra vet. Por komuniteti ndërkombëtar tani friksohet se për shkak të pengesave për lëvizjen e popullsisë civile, konflikti do të shoqërohet edhe me një katastrofë të vërtet humanitare.
Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052-901-224. Të nderuar teleshikues, deri në edicionin e ardhshëm, bashkë miru pafshim.